Unë dhe Dojna nuk jemi më vetëm, po kemi me dy personazhe. Me shumë qef. Jemi me Nëritan Liçaj edhe Angela Cicopano, se ndryshe. Lora dhe Genti. Genti dhe Kassandra. Ori, Kassandra ishte droga si përfundime, se njerëzit janë kukur. Kassandra është personazhi i famshëm i Iliadës, pra Omerit, motra Aleksandri, që parashikoj që Aleksandri, pra Paridi, pre Pido DJ Troja, Priami e qoj në malë për ta vrarë, shërptori nuk e vrau, po e laty, e gjeti Bariu që e rriti me emrin Parit. Pra ishte parashikusja e të keqes. A që parashikoj fatin e keq të Trojës. Dhe në mënyrë simbolike, në mënyrë simbolike, mira, zysha jone dashur dhe Mikesha njëkohësisht, vuri titullin Unë, ti dhe Kassandra. Emira gjata. Në idenë që droga të paralajmëron që do të çojë drejt vdekjes, pas kush nuk e beson atë derisa fatin keq ose parashikimi një fatin keq. Ja, të keq ishit student. Mua më thrisnin Kassandra, nuk e di pse gjithmonë. Gjysmën tret Kassandra, gjysmën tret Genti. Qiko, ka një problem të rasin të Kassandra. Do këti problem të rasin të Kassandra. Jo, mund të rasin Genti. Më tonë, nga ke pëlqyt të Unti dhe Kassandra, po Genti. Bile nga një Kassandra. Bile nga një ndodhë një gjë e bukur me Ardasit, po themi, që kujtojnë se emri personajt është personajt jot, e shemri jot. Dhe në të rasin o Genti, unë kokën drejtët. Së shemri im. Sigurisht. E po ta kërë dikë sletë o Gento, po se kam Gento, e kam përnë e shajtë. Njerika, që në vështirë të dalësh nga i rol, të shkëpusësh nga vetja, do mos vitet e parat pas filmit, pas ju publikua filmit. Shko, ne kemi zarat që talëm rolin brapa. Po jo, po për publiku. Për publikum po, sepse identifikohesh, si do mos kur është një film, por edhe një rol i cili të thyën tabut, por nuk po flasë vetëm për Gentit si personaj, pra për figurin që kam kryur unë, po për film, për gjithë. Dhe o tabut dhe i mbeti, mbeti shenja akoma dhe sot e kësa i ditë ka njerës që e shohin me shumë. Dhe normalisht që a i mbetet, a i besoj do mbetet gjithë karjerën time. Sigurisht. Do mbetet. Por që thujet a fashavash kur prodhon gjirat tjera. Sigurisht. Zbehet pak. Një dhe mënyre. Ajo që kam ndjerë unë është që ne brënda filmit nuk e ndjenim fuqin që do kishte a i në përbalje me publikun. Pastaj përbalja ishte një reagim që ishte i papritur në fakt për ne. Njerëzit reaguan shumë fort në ati, pa ngjyra që si këshim parë. Ndërkohë që ne kur bënim filmi nuk na duke që po bënim një gjë që do kishte ka shumë impact. Qa ku të keqen t'janë që la tërë? Do të keqen studentë. Unë kam që studentë, sa kësha mbaruar vitin e parë, në fakt, rolin e ka marrë gjysëm rastësisht, sepse ishte taksur për Olta Dakun. Olta iku në Egjipt atër me një shfaqe, edhe unë Zëshmirën e kësha pasur mësue se kësha bërë vitin e parë me të, dhe Miriam Pollo Angela, të shofë të të kjo roli, dhe da bësh ti, unë e pash njërë dhe ashtë të shofë tjerë. Si ke qimë ose mirë atëra? Nga tërë gjithë mokë të mirë. Se e qajtë të lorë në drogaqian. Të këshu formatin e gjatësës, të garipe. Në fakt, nga unë ka vetëm në gjallërin, lora edhe busqeshen. Tjerët nuk janë të mirë. Anxel në diri shka. Kështë artë i aktorit. Të shkoj për te asaj qka është vetja vetë. Të shkoj tek figure që kërkohë. Unë jam kurios të di, Angela, në ato kora, kur ti jetë se në rrugë edhe të shikon e njerëzit, të asocionin me... Jo, jo, një, dy... Pim, nacionaliste! Ka nacionaliste, ma kanë zirë jetën 4 vjetë para. Pa shumë bukur, e shenë e zeqme shumë. Po nuk ishte e të zeqme kur ti përshmurin që me burin për kravë, dhe të njërë nga në kalli dhe të triste, o, pip, nacionaliste! Edhe do t'i tregoj një histori, është një histori, mu të gjukata, dikur, kur hyje për të perkurinia, ka qënë një vajzë dhe komunitetit të Romë, e cila lypte, edhe rinte në fakt, rinte shumicën e kohës ishte bënte heroin dhe ishte gjithkohon dru. Dhe ka qënë batuta më e bukur se ajo ishte duke lypur, unë kaloj dhe ajo që më thotë, më liste, në me qitë lëkë. O, më liste? Dhe për mua ishte. Dhe për mua ishte. Dhe për mua ishte. Ironia ishte dhe në kurë. O, më liste, që të shumë. Se kurë e kështë me filmat të rafret pas, sa kështë dalë film, ishte Johona par, java par. Edhe shkon babi shkret, ndjes pas, shkon me pagu dritat. Shkotit po bëjmë obet i filmit. Edhe ishte njëri, tha babi, për relativisht i ri, tha që unë 35 vjesën që kishte marrë fjalimit, tha ata duke që ishte gjithë drëgu, ma ne i këni. Edhe ishte këthy ti meti, ima ti që ti ma gjionë. Apo jo gjatë që si tuti. Edhe babi që ka pas shumë batutit, për ata pysi e rëqonin se kam shpi. Se kam shpi. Për mu. Për pra. Pysi e rëqonin se kam shpi. E kam përshtypjen të atërë, me njerë sa po dilje nga shpia e që në rrugë ishtit personajët më të famshëm të momenti, sepse ka qënë koha i dujve më duke mua. Unë se kam djerë. Ashtu dhe? Se kam djerë shumë. Ose mësak si kam kushtu në vëmëndi. Për mu ishte një punë... Për atë ku ishte seksin bojë. Dojnë a fa që e diste. E di që nuk e kam përjetua si herë si t'ilë. Si
Seriozisht? Kishit dashur ti Eneritan në atë kohë? Po, pra. Jo dashur, un praktikisht bashkëtoja me ti me shoqe. Ah, çfarë? Po. Por çka janë këta aktorë? Si jeni kështu aktorë juve që keni kapur një tjetër jetën, si kuptoj, aktorë zakonisht janë rebel shumë. Wow. Po kur i them. Ne jemi të tre jemi që na bojëshim. Po. Që na Rozi sapo ishte feju. Jo, direkt pas xhirimeve. U feju. Un bashkëtoja me ti me shoqe kishim 3 vjet. Pra praktikisht ishin martuar pas kishim bërë celebrim. Kjo ishte në ato ujra. Nga që kam të gjuar Rozin që ka qenë duke folur për skenat e nxehta të filmit edhe ka thënë që ka qenë dublante vajza në fjalë, nuk është ka qenë ajo? Po, ka qenë dublante një që e gjetën producentët, nuk e di, unë atë ditë në xhirimit e pash vetëm edhe së... Të thanë që këti nga shpia, apo? Mua? Jo. Se të uqvesh, ajo të qarë si bëjë, tja saj? Se do më kushtë në më thoshe, babje për mamë? Po, se doja me ta, apërojtën, po, jo. Pa aktor, ma aktor. Jo, vetëm, po i me shoqi kështë e parë, i me shoqi kështë ardhe në shëgjirime të tjera. Jo, i kështë ardhe në shëgjirime, ishe shoqia jonë e para. E dyta, ka parë shëgjirimi, e di si gjirohet, i s'ka se dojë kompleksi t'ilë, jo pëse u puthe ti, jo pëse u gjveshe, jo si ka fare këtë gjirohet, se e di që është punë, s'ka asë gjë ndjesore. Por le kemi njerëz që për Shqipërinë që jetojmë sot është çuditshme që akoma bëjnë përshtypje këto skenat e nxehta. Do të thonë akoma ka debat. Sepse ka pas shumë frustracione shqiptari. Vazhdon të ketë shumë frustracione. Vazhdon të ketë. Do të thonë tani më pak sepse okay. Edhe ne jemi liberalizuar çik si shoqëri. Por mos harroni, mos shikoni Tiranën dhe Unazën e vogël, ë. 70% e Shqipërisë për fat keq ende kanë frustracione seksuale, dashurore etj. Dhe kjo vjen sepse asnjëherë shoqëria shqiptare nuk është emancipuar vërtet. Asnjëherë femra nuk ka qenë vërtet emancipuar në kuptimin tjetër, e pavarur ekonomikisht, tjetër e pafrustruar, e paparagjikuar, siç mund të jetë në perëndim. Akoma femra këtu shihet si pron. Akoma babai bën çfarë doj me bijën në pjesën më të madhe të shoqërisë, jo gjithkund. Por në pjesën më të madhe të shoqërisë babai thotë ti do morësh këtë, po se du, do morësh këtë dhe pik. Mirë. Është bën muhabet. Okej, mirë, pastaj do flasim edhe për Angelën, e cila është bërë mami dhe ka 2 fëmijë. U bë ca kohë, 11 vjet me çmë the pak më përpara. Po e thon se dia tani, son jam fan i vjetër, po s'kisha parë se ç'bëje vërtet me Angelën. Ti doni beqar gjithë jetës. Po pra, s'mua bëjnë shumë ajo Lora Rebele atje kështu mora veshë për mama, ata shaj. Erdi. Mirë, deri në studio. Erdi te Uta. Edi çamë, do të thon sa herë që ma përmend si personazh, më kujtohet ai momenti. Se janë gjuna, jeni gjuna. Genti. Rozi Kustani. Mirë se erdhën podcaster. Ai desa që ajo. Ju të tre. Dhe Rozi, ne tani më tregonte një histori në fakt, në momentin që juve keni qenë duke ka qenë pas si doli filmi, ja. Pas. Na thua edhe një herë lutem, pas se të vlojë të flas me Rozi, sepse kemi vetë shumë. Ishin dy idiot që s'kishin çfarë të bënin. Nga këta që tallën nëpër telefona që merrin printin e mi. Aha. Dhe i thoshin që shiko se ai djali juaj ngacmon se ju men ton për Rozin. Aha. Edhe babi ishte shumë i shkëlqyer, që e fletë me baba, unë e kom mik, burin e Rozit. Mikë të verja. Po talën e për telefona, po jo, po në kemi mërar. Ne e taj ditë aty, në shpi, se meri nga ora 7 darë. Trasha dhe zonë. Edhe i lamë të qetë prindë të mi. Ako për të kësuar dhe e prindë. Ska që bëjnë, s'kishin që bëjnë, buta dhe e mereshin me... Rozi, vuaj të shumë atë film. Po pse keni bërë pse? Edhe vazhdojmë të vuajmë, unë përsëri më thrasin te Uta në rrugë. Domos kur ritransmetohet filmi, kujtohen. E po sinqerisht është një film që e ka kaluar atë barrierën e kohës. Po. Po, ka rezistuar dhe vazhdon të jetë karizmatik dhe të na shoqëroj gjithmonë ajo logoja këtu Kassandra. Do të thotë Angela pak më përpara më trisnin Kassandra tha kur isha atë. Kassandra gjatë gjithë kohës Kassandra edhe ne kemi bërë gjithë ato role me Kassandra Mantmen. Atë po diskutonim fakt pak më parë edhe me Nerin dhe me Angelën. Ti vetë personalisht sa të është dashur të shkëputesh nga Teuta për të bërë një rol tjetër dhe njerëzit të shihnin ta i rol, ëh, se shumë e vështirë publiku që lidhet me personazhin. Sekreti i filmit është ky që publiku nuk ka nevojë të vinë teatr, nuk vjen tek ti, por ti i shkon në shtëpi, aty duke hëngër, aty duke bërë gjërat e veta dhe ti i shkon atje. Dhe fama është e menjëhershme nga televizioni, është menjëhershme. Dhe duke qenë se ai për herë të parë sigurisht nuk shekën më grafik. Dhe duke qenë se ti i futesh në shtëpi, shkon tek intimiteti i ti, ai familiarizohet me ty
Edhe të flet edhe në rrugë, me thëmë një... Me ndonë që të një... Po, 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 kemi qënë bashkë disa herë, dhe mënyra komunikimit është, me, që bon e mira? Që mirë, se t'ishtë të uta, po unë isha, a milora! Ma lisa... A ti ke pasi qikë më të vështirë, me thëmë drejtë. Unë isha me bashkë. Unë isha me fëmijë të vogël një rast, edhe më vjen një zonjë, e më thotë mu, po ti, moj, më ullëret. Isha beben këtu në karotë, më falë, po, të një. Po ti më si i kërmer lek prindërve, mban të mend skena. Si merr edhe më i gjentë. Aha, pse i merr lek prindërve të tu e bën ashtu? Po se kujton është profesion. Po Loro Kovaçi. Familiarizimi është vërtet ka qenë befasues për ne familiarizimi me filmin. Edhe duke qenë se në atë kohë para kishte filma, edhe ishte një ndër filmat që startoi. Po ishte ndryshe, ky ishte komplet ndryshe nga Theu Tabu. Theu Tabu, kishte një tematikë e cila është edhe sot. Ndaj është ka që dashë të të tikun, se është tematik shumë aktuale, mbetet aktuale. Atere, më falë që ndërpresë, po atere filloj të njëhej në Shqipëri problemi në narkomanisë, se më përparë nuk njëhej fare, po filloj narkomania të hynte. Nuk kishte koshiencë shoqëria shqiptare, akoma, nuk kishte koshiencë, po filloj të hynte si problematikë. Dhe kur u dhadhe në televizor, u sensibilizua shumë. Për shumë tani, njerëzit mund t'jene më pak sensibil, sepse narkomania është bërë e përditshme. Ka informacion? Jo, vetëm informacion, po është. është, ka narkoman përdorus të regull dhe jo të regull të substancëve narkotike, ke plot. Në Tiranë, rreth e tjerë, pra e njojnë, po thuj se çdo familje ka nga një përdorus. Po thuj se çdo familje gjerë. Po llogarisja familje të tjerë. Pes familje e mami. Flas, një qumë teze, një... Sigurisht. Pra, është problem që është tashmë në shoqërinë shqiptare dhe nuk shihet. Kurse atëherë ishte edhe kur shfaq televizor. Atëherë ka qenë perkurinia në fakt, i cili ishte një fenomen sociokulturor, edhe ishte si një fluks të madhe, një gjë ndryshe që jetonte me muzikën e asaj kohe, me tendencat për të bërë heroin të asaj kohe. Do më thënë, ishte një botë që jeton të ndryshe si një flusë ke madha. Komplet jashtë realitet shqiptarë. Dhe po të rritesh atje brënda se që ishë në rritur një piesë e jona, se ishte aji brest, ti kuptoje një tjetër botë. Dhe ne atë botë, në një farë mënyrë, e morëm dhe e solëm në ekran. Sepse në fakt ishte një botë që ne e kishim prekur. Por Shqipëria nuk e kishte prekur. Me qëra fjalla, dëgjoni ende Prodigy ju të tre? Nësë dëgjonim Prodigy, unë i dëgjoj, unë i dëgjoj, edhe atërë dhe tani, kam qëtë. Ma unë që shumë Prodigy. Jo vetëm Prodigy, po kompletat të rrëmë, më plisejnë. Cili nga i bitë të treshë më rebelit, ba të di, se ti ke që në film, Angela, po... Kam frikësë. Kam përshtypjen që kjo Rozi është pak... Po pra, kjo Rozi duke të minë, ka i përshtypjen. Kjo Rozi... Kështu rebella jemi gjithë, me thëmë drejtën, jemi shumë rebel gjithë, kështu nga karakterizon. Para njërë në shqiptarët jemi rebel vetë si natyra, jemi që... Nga njërë dhe kautë, po. Mëse jemi një artist. Po pra, ashtë për temën pasaj profesion një që të bën rebel, dashi pa dashi, dhe jo për snobizm ose për... E mirë ashtë që mos të ashesim, të mbajmë për vetë. Pak Rozi Muravesh, ku po kukulloja pak më përpara, që kishe pas shumë probleme në lidhe me skenat e nxehta të filmit. Po, në nxehta të pojë kam pas frikë. Si bërë e të dërë? Me thënë drejtën, si bëja do të se në atë kohë merënim furgon neve, ke i pas një furgon që vinim në Unaz, duke i pas asë autobuz. Ka qenë një autobuz, po furgonat ishin edhe të hipshen në furgon tje, nuk e dje ku përfundoje. Ka qenë periud gogja e vështirë. Edhe duke qenë se ti të investosh aq shumë në një film i cili... Sigurisht të të bëndë të famshëm, por të kryon të një rezik pastaj që unë vërtet kam vuajtur nga i film, me thënë drejtën, tani po bëhem serioze, kam vuajtur sepse të dilje në rrugë me fejuarin tim, gjithë farë loj fjallësht të të mersh me të vërsulesh e një lumë fjallësht, sa nuk ishte fare e letë të përbaloje. Se nuk e dite njëri që ishte dublante? Po, sigurisht nuk e dinte. Po, unë këtë dje, po. Nuk e dinte, me gjithë se unë dollën e thamë. Në medjen e thamë, edhe unë e thashë, që është përdojnë një dante. Nuk merte vesh... Doni të besonin ashtu të ashtu. Doni, nuk më kishin dëshirë. Ishte ka që fort impact i filmit, sa unë bajmën në bes rolit të Lorës, me erdi një propozim për një rol, një serial tjetër,
ku ishte një vajzë që në laçonin prostitut në Itali. Thashë, jo, bolë më kanë thirrur mallista, nuk kam të mëndot të mallë. E lëf vlava, shtë të një pare për momentin. Sepse ishte ka që fort impakti, sa, edhe, ka dhe një gjusë, se po u kanalizove pasa në i drejtim, do rrishë gjithë jetën, do. Ndërko që si shte natyra ime vërtet. Nuk është shumë profesionale, sepse ti bën një rol të tillë dhe duhet të të propozohen gjithmonë role të tillë. Po unë kisha të mëshme e Sharozin, bas ma ulisë. Sigurisht. Kisha të mëshme e Sharozin. Një shumë okej. Zlatë shkëputën, se më knashem shumë. Sot puta përshreja më përshtatur dhe unë me këta bitatin e kaqurelseve, se dhe atë të shatë unë në frymën e filmit. Po ja dhe unë. E unë po knashem shumë. Unë po knashem shumë. Unë po knashem shumë. Një film që unë me Kelvin e kemi adhuruar, kam përshtypin edhe ata që po në ndjekin nga ekrani. Sigurisht. Si shtam dhe pak më parë që i film që ka kaluar tërësisht barjerët e kohët. Për shumë motra ime është 18 vjeç, e ka parë dhe ajo. Nuk është shqiptar se ka parë unë të Kasandra. Po e bukur është që në momentin që ne jemi në publicitet ose ka këngë, këta aktorët të tre që kemi të bëvatin flasin, e tani rikthoni prapa të gjithë ata. E ti njërë që rritin rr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 
lidhje me ditën e parë të xhirimeve. Ditën e parë të xhirimeve, kishim një skenë unë dhe Lora, unë dhe Angela, edhe të, në blok. Dhe fillojmë ne pak sikleti që dita e parë xhirimeve, se si do vende, na futeshin njerëz dhe rrinin. Ai, jo që nuk ikte. Po shtyesh edhe i cik më shumë. Ditën televizor futesh më shumë në plan që të dilte tamam dhe nuk lëviste nga vendi fare. Si ideja të dalë televizor, por do pritet ajo copa ku ke dalë ti. Kotori, do pritet montazh. Jo, pritet të mundur të hiqë njerëzit sepse kurioziteti ishte shumë i madh. Është vërtet është i madh, për gjithë njerëzit është i madh. Si gjirimi. Po tani po i thu largo, largo. Tani largo edhe. Atë orë fitat të mundur. Ishte me flok me ngjyra atë, kishim rrobat. Nuk ka këmu ka policë. Rrug. Kisha marrë xhirin po ikë për shtëpiun. Pa flok të lënë. Pse keni flokun tim tamam? Ço duhet më zotëritë? Policë, policë me uniform. Ti ke flokët. Ço duhet më zotëritë pse kam lënë flokët? Po kam thënë me ndalu policë brum pse ke lënë flokët. Unë bëj mur. Ja shpjegova, po lëmi filmin pse besove? Në film, ëh. Ç'është ky film? Ç'është ky film? Ç'a ta dinte ai ç'a filmi ishte ai? Do rria të shpjegoja filmin unë policit se kam për të thënë vallai, tash jam rregullum po. E ç'a jam shumë kurioz të di. Shumë kurioz të di. Unë të Kasana, si shtame, kemi thënë 500 lire tash, ka qenë realisht film që ka kaftuar tabu dhe është akoma shumë i ndjekur, gjithë e njohin. Edhe ti ishte bërë në Hollywood, nuk disa lek do kishit bërë juve të tre sot. Unë thonë disa... Po teknika e dobë, sa i përgjuar ju atë. A, bëtë shumë lek? Unë kam blerë bicikletën time të parë. Ja, pagesat kanë qenë... Pagesat kanë qenë... Qesharak, me thënë të drejtën, sepse edhe vetë produksion ishte më tepër vullneti i mirë i ca njerëzve, dëshira mirë për të bërë diçka. Duke filluar që nga Mira dhe Taku. Edhe për këtë duhen falendëruar, në fakt se marrësh një iniciativë për të bërë film në atë kohë, për pasionin. Ka qenë e jashtëzakonshme, ka qenë një marrëzi. Po. Një marrëzi e bukur. Unë mbaj marrëzi me rrobat tona, unë kisha rrobat e mia të gjimnazit, se kishim nuk kishim kostume, nuk kishim. Po, ai pastaj kishim rrobat e gjimnazit, rrobat e rrobat po gjithë kishim pak nëpër shtëpinë, që ishin ngrisur, ishin lodhur. Ato i futëm në film, ishin kostume të fëmijëve. Producent, producent kanë qenë Klani, producent me Kalvinin, ka qenë TV Kalvin. Po, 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 po. Ata, dhe ai kishte edhe katër seri të tjera shumë të bukura. Mira që shkruajtë për dhe kata seri tjerë. Nuk di përse u zunë, u ndanë, u prishën producentët, pra Klani me Kalvin, nuk e di arsye, në asem interesu në njërës, asem interesu, u vdicja. Ti si shë shësisha. Edhe, po gjyna që nuk e gjyruan dhe, gjyna që nuk e gjyruan dhe katër pjesë të tjera, sepse ishën vërtet shumë interesa. Unë s'ka në ardhile zonë. Unë do bësh edhe nga personë Mos trego, mos trego se do të akuzojnë për... Pastaj vunda për shumë të dyja të mira. Jo, ashtu ishte po. Mos trego se do të akuzojnë për shumë të dyja të mira. Dhe konspiron. Kur do më të zemë? Se kanë kalu se djeta shë. Zbët më? Zbët më, në dyrë në po plakë, në që dalin qesë. Si do dalin me të rinë, në të mi marë. Dalin kërë marë të uaj. Ne jemi bërë transformuar. Ka qenë kërë e bukur Gjironi të Petronini, që s'ken e klasë. Dhe ka qenë dita eklipsit. 99-ën. Dhe ka qenë shumë vapë. Dhe, po Gjironi këta, unë duhet shkoj atje që të marrën, Gjironi më s'ken me Rozin, pasaj nuk e majmë në një moment. Dhe futën të klasë, dhe dalë për jashtë, që do bëja, vetëm pashë, qikë që a bëni, si kalone, omë si përshkonë, sa dubla, se të që pyte në film, dhe dole për jashtë, doli dhe Mira me mua. Dhe i moment filloj eklipsit, unë fapë, tu pa eklipsin Mira, e madhe farë. Te, u një sytë! Ka kemë në mirë, u një sytë se verbojsh dhe mbetet filmi pa bo.
Gjallë në filmi. Gjallë në filmi. Sa mirë që trajtojnë aktorët, ë? Bashkë të ngjelet filmi pa bë. Në fakt një nga skenat që kanë ngelur që është ajo skena më e bukur një sekond. Kjo është fantastike fare. E kemi me audio, e kemi me audio. Mund ta fusim pak me audio? Kjo është kjo gjëra më të forta është kjo. Është fantastike. Po. Ja ta dëgjon çiksin, pëlqen shumë. Ka gjëra të tjera dhe më të forta. Po çfarë të fjalë më tutin vetë? Shiko. Ja, si ka të shkëna dhe kaos. Edhe më nuk gabojmë në njerë. Por kemi nevoj për ndimin tuaj. Në qovë se ju në imbëll një dyrët, kush do në e hapi atërë? Kështë në e gjimarë. Apo. E kjo më të këtështë. Mos e bëni. Okay. Mos e bëni me se. Në fakt un prapa shumë mund ta them mos e bëni me se jeni gjuna, maman, mos e bëni more. Mua pëlqen shumë kjo skena, mos e bëni se jeni gjuna. Një debil. Fantastik, ja kjo. Kjo është Dubai. Tani, si është puna e kësaj skene? Atë ditë nuk ishim nisur të xhiramin, edhe un nuk kam qenë me rroba roli, kam qenë me rrobat e mia që kisha vetur për shkollë. Dhe kam qenë shumë e smur, kam qenë me 38 gjysmë. Unë nuk e di si mbaja mend tekstin, e vuma atë shalli në kokë sa për ta ndryshuar çik personazhin se s'kishte lidhje fare me Lorën. Mm-hmm. Mirë po, i bëri mirë rolit që unë isha me temperaturë, se duke isha sigurisht atë drumë. Ishin ato skenat e shtuara. Ishin skenat e shtuara, sepse ka qenë vjesht kjo. Nuk kam qenë të gjata, ka qenë vjesht. Asi, ore, po flokve që të rrimë, i luenet në një gjë flokot që janë qënë. I ka një... Mu mi të verë, në të verë. Mara o gjirinë, pasaj fa pje oqën, i qëtën. Jo, bilet që gjithë gjirinë. Jo, po edhe Lora në... Po të shkër platin me shkër fjallë, du t'i bësh prap platin. Ja. Muna jo është në gjyra ime përveç rasteve, kur me qënë se nuk ishim atër bojra flokësh, ne i bënd të zëshmira me boj vaj pikture dhe unë me zinë dzira me benzinë në shpi për shumë. Që të Lora, kam përshtyve se ti ishe personajin me i famshëm në Akademi në Arteve aso ka? Në akademi jo, sepse ne ishim tanët brënda në akademi. Po naturisht që më ndimoj shumë, sepse unë sa kësha mbaruar vitin e parë, më bëri të bia në sy në atë që ishte rrethi artistik në... Nuk do të harroj dhe sa të des. Ka qënë profesori imi regjis, profesor shumë ndërruar e sa të këtrova. E sa ti vuante nga zemra edhe ishte shumë ndjeshëm. Dhe të merje urimin e satit ishte një nga gjërat e rralla në akademi. Dhe nuk e harroj, unë kam parë vetëm dy premiere të filmit, premierën e kinemas dhe premierën e akademis, pas taj nuk e kam parë më, kam parë vetëm parë disa muajsh për diçka që më duhej. Dhe sati doli, dridhej dhe unë e kisha për ball, i dridhej shintuar dhe vetëm ka puthur në ball. Nuk ishte as fjalë për të thënë, dhe për mua ajo ishte goditja më e madhe që mora, ishte urimi më i mirë që mund të merja ndonjëherë. Super. Fantastike. Shkëputemi për pak. Shkëputemi për pak. Shkëputemi dhe kthehemi prapë. Kthehemi prapë. Ka shkruar njerëz pyetje në lidhje me ju. Për shkak një ndër pyetjet që më bëri përshtypje është, a keni akoma marrëdhënie me Kiçin? Vini. U vinin me Kiçin. Sa mos është Kiça. Nuk e kanë atruar. Vini, vin bëni. Po kiçi marrëdhënie me marrëdhënie me Kiçin, çka ke bën? Jam mirë shumë. Kur na bi takohemi, kur varesin se cilin në përpunën ata shi. Do të thon, pas mbaroi filmi ju, shoqëroheshit shumë me njëri tjetrin apo secili rrugë vet? Po për shembull, po rrugën përbashkët e kishim. Atëre, Angela Marini edhe Vini ishin student, James Baker ishin student. Tanë Malaj, ne ishim student, ishim një grup që urinam gjithë me njërë tjetër. Kurse unë isha në përpunëra, du më thënë kapje projekte, Rozi sa zoni, sa më nga ditë kam arru Rozi. Ju keni që më të mdhejnë, do më shumë. Po, ne ishim më të rritur. Ne që ishim grupi akademis, ureshim të shkallët dhe komentoni me versionin tonë, po saj pikë. Edhe ishi që, të pëmpam shumë të njërë. Jo, kishim ato gjërat e brëndshme që dini vetëm ne. Edhe kujtonim, për shumë kujtonim se qaj ishin skenat. Për shumë i thoshim Turgorishtit. Turgorishti ka pas një sken që ikte që thoshte... Jo, ajo që ikte thoshte a plera, plera. Edhe kujtonim skenën e tuajt edhe vazhdonte a plera, plera me gjitha versionet e mundshme që interpretuash. A plera, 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 plera. A, ta që fyrë. Rozi, më të gjithë pak se nga smonin qunat atërë. Se jam e sigur që qunat atërë janë të shmëndër mas teje, komplet. Se në keqin e mira e historisë, se kjo ishte lace. Unë e kam hëngër, me thëmë drejti. Kësa hëngër gjo. Unë e kam hëngër rëndëshëm. Unë isha e fejuar edhe kam jetuar të shpia vjerës, në thëne, që e fejuar atër, edhe vini vjerës timi i brëngjës në quna. Edhe i thoshin, mendonin se isha vajza, edhe
Dhe vira një me që bërshë nervoz, jam shnusja djanit. A mundem të lutem, silin dhurata, o zoti pa. Po në rrug ishte e tmeshme, në rrug ishte vërtet e tmeshme, se më cënuan komplet privatësin tim. Ka qënë vërtet një kohë që unë e kam vuajtur. Unë, sot e kësa di, unë nuk e dua famën, e urej famën. Edhe, sa po erdi puna për të mësuar makinën në ato vitet pak më vonë, me vrap kam dashur të kem një makinë, të kem pak privatësi, sepse ishte e tmeshme. Sa po hipje në për furgona, dhe mos ta mjenë dhe publika. Ishte e tmeshme. Dhe preferoja që t'ecja në këmbë, edhe shtatzan kam ecë në këmbë, vetëm që të mos kisha kontakt shumë të afërt, sepse ishte periudha e tillë, filmi ishte me tematik goxha të vështirë, njerëzit familiarizoheshin me ty dhe të flisnin ashpër, të flisnin ashtu siç i vinte, nuk rezervoheshin fare. Dhe kjo... Ka kosto në vetë, patisë. Ka kosto, vërtet. Tani kemi Instagram. Tani është krejt ndryshe. Tani edhe qytetarët janë më indiferent. Po, po. Përshëndesin. Sepse personazhet publike janë më të arritshëm. Jo vetëm, po edhe qytetarët janë emancipuar më tepër. Përshëndet, ta shpreh, bëri një sekond, ke pëlqyer dhe ikën, vazhdo, nuk riberet me ty. Edhe e rëndësishme është që e bën diferencën nga ti, nga jeta jote private dhe nga roli që është profesionali. Kurse atëherë ishte një, dhe kjo ishte e dhunshme. Atëherë të ndalonin plakat e fillonin bënë një monolog. Nuk e po pse o birë drogojsh. Në napo ju më nëna se është film, në napo ju më të keqen nona se i gjithë këtë qurë. Edhe ti thosh e ikë, mos të qaj kokën, së talion të edukata rrëmë, të gjërë të qene kore në në shkret, e shkreta me të mirë. Njëra me një zyrë, ta ti dim një zyrë, a i thë shumë, ty të urej, tha, i thë shumë, pas kam arrit që libe, da të marrojnë punën e shikë. Kam arrit për punë. Reagime shumë të forta, dhe sigurisht, kjo është pozitive nga një ran, po. Sepse do të thotë që ne ja kemi dalë, kemi bërë një punë e cila ka ngelur në memorien e shikuesit, por nga nga tjetër të nëmë privatësit. Të shqetëson privatësit. Rosi, si ndryshoj jeta jote pas unë ti dhe Kasandra, me qëfar umore, si qëfar drejtimi dhe karierës të ndë? Në të njëjtin drejtim jam. Vazhdoj të jem aktore. Po fokusohem shumë në teatr? Po në teatr, sepse dhe filmat ishin shumë të rallë. Kanë qenë shumë të rallë. Po të gjithë punën në teatr. Dhe në fakt mua më doli edhe një namë atëherë që nuk bëj skena hot. Edhe kjo ishte minus shumë i madhë për mua. Unë bëj skena hot. Nuk bëj. Se tani, asa një nuk i bënë më skenat hot në që të propozohen për një pagesë shumë të lartë? Nuk më propozohen akoma. Për një pagesë shumë të mirë, je. Qarë thua. Pra, më doli një namë që nuk bënë ajo skena hot, edhe kështu që nuk pata në një zhvillim shumë të madhë në përsaj përket. Edhe prodohen shumë pak. Unë kam luajtur filme, nuk është se s'kam luajtur, nuk ka qenë role të para mbase të llojit si Kasandra, si Teuta, se nga që mu më shvën epiteti Kasandra dhe vetë, që vetëm të Kasandra, po Kasandra, gjithë Kasandra, por kam bërë role në filme, janë bi 10 filme, që kam role dytësore, role karaktere, është interesante. Ndërsa në teatrë kam qenë shumë aktive, shumë aktive, nuk është se kam bërë në i vit pushim përveç 2 viteve që kam lindë Kalamaj, edhe ato vite i kam bërë gjysmat e shtatzanis në skenë, dhe kjo është bukur, e adhuroj profesionin ti. Pas nuk e ndryshuar fare, i fiksi e për skenet të ndorë, më të shumë, nuk dhe. Kjo është kam të qelura, shumë i nevojshëm për neve. Ka dhe landi. Për diskutim, ka shorti, që të mbanë mirë. Po, po, falenderit shumë. Unë pak jam kurios edhe për një gjë, dhe të pyes prindër që ka një profesion caktuar nëse do doni që fëmijët e tyre të vazhdojnë po të njëjtin drejtim? Pak të jo. A të dashmëndim këtë? Vetëm nëse ka talent. Nëse ka talent, po, për ndryshe jo. Unë nuk do doja dhe nëse kanë talent. Jo, jo, shuna, nëse kanë talent është... Inshallah nuk e artikulojnë edhe nuk e kuptojnë që kanë talent, që do, në Shqipëri ti është aktor është pak e vështirë. Është e vështirë për t'jetuar, sepse duke filluar që nga mënyra se si është... Ne s'kemi status, ne artistët jemi pa status. Duke qënë se jemi pa status, i bi që një fëmijë të merët në qafë. Është më shumë kalvarë se sa ti marrë është kënaqësinë profesionale. Në që se ne kemi arritur deri këtu ku jemi falërës që të në presë. Kemi arritur, kemi djerësit pa fund. Dhe në fund fare, kur logarisim qarë kemi bërë, përveç vlerësimit dhe dëshurisë publiku, gjithë tjetër nuk kemi. Edhe pasionit tonë, dëshirës të në kënaqësisë kemi përftuar nga profesionit, se është profesion që të lodhë shumë, po dhe të tjep shumë. Në emocionale, shumë i bukur. Por përsa i përket asaj, i thotë Rozi statusit, jemi beter. Êshtë tur, për këtë vënd. Po, më të regoj pak më parë nërë që je duke punuar për një shfasha? Po, jemi një produksion teatrit komtar, Macbeth, William Shakespeare.
Me atë po me. Jemi edhe në një shfaqje me Nerin. Po, ne jemi te nata 12, po e kemi prodhuar. Nata e 12 e Shakespeare-it, po ashtu, një prodhim i teatrit Metropol me bashkëpunimin e regjisorit Justin Anderson, ëh? Po, Justin Anderson, amerikan. Amerikan. Kena hota aty vetë dy prak? Jo, Shakespeare nuk para. Jemi... nuk është mirë, Shakespeare, s'është mirë. Shakespeare, po. Është një nga komedit, jo një nga komedit, por ajo dhe Ëndra e Inate Vere janë dy komedit më të mira të Shakespeare. Po. Dhe është komedi brillante. Është shumë e bukur se është vendosur edhe në kontekstin shqiptar. Me dialekt. Kostumet, dialektet. Muzika që përdoret, këndohet live, është bukur edhe ju ftojmë që vini ta shikoni. Do vim. Mund ta çojmë Angela aty dhe skena që të merr shirin dorë. Jo, po Angela tani aktualisht po merret me gjëra tjera, po merret me përkthime, është bukur. Angela ka ndryshuar pak muhabetin. Ka ndryshuar pak timonin, unë zgjodha të humb dashurinë e publikut, që në fakt është një humbje shumë e madhe. Unë dua teatrin më shumë se gjithçka, pavarësisht se ç'bëj. Po kam zgjedhur një tjetër rrugë, kam zgjedhur që të kem status. Ja futi. Ke ishte shumë. Ishte me një. Ti kishë. Ti sta të foto pas kanë marrë nga Facebook. Lora pra, ti do të ndonë. Mirë, okay, tani. Më tha dikush merrta, po siç e ke bërë ta se kështu dhe është ndoshur se e konformuar, i thash unë mund të jem shëndoshur dhe me kalamaj, po nuk konformohem kollaj. Mirë, do të shkëputem për pak edhe një herë. Rozi, do të shkëputem prapë. Shko, shkëputem me Oborrin, një grup shumë i lezetshëm që bën muzikë alternative, ashtu siç jeni alternativë dhe ju të tre, kështu që. Të pesë jemi alternativ. Po mirë. Po mos fol vetëm për veten gjithmonë. Të pesë të zemër tash. Të shojmë muzikë. Pe pas pak. Kështu. E tekëm pak më parë problematikën e teatrit. Një problematikë që në fakt mua personalisht si publik nga jashtë, më thënë drejtë, më duket sikur po bëhet diçka, se po flitet. Do të thonë dalin fushata tipit janë teatr, gjëra që. Mi po këtë janë iniciativa të artistëve. Ose të teatrantëve. Do të thonë konkretisht. Konkretisht politikat e qeverisë. Të rilindjes, kjo është ironia më e madhe, për artin dhe kulturën janë jo që sharake, janë denigruese. Dhe këtë e them me përgjegjësi më të madhe. Do të thonë, unë nuk kam parë qeveri më antikombëtare. S'kam parë. Edhe më antiteatrë. Dhe antiteatrë, po antikombëtare. Një qeveri që mendon teatrin ta çojë qendrën e kulturës, qendrën kombëtare të kulturës e çonte fresku, të fëmijëve. Teatrin kombëtare çonte liçenin. Bibliotekën do më çon surrel. Bibliotekën kombëtare. Domethënë, po, e kanë ndërprerë urdhrin se fillon kamion të ushtrisë me çu librat. A kupton ti? Çosh bibliotekën kombëtare në Surrel. Domethënë, qeveri më antikombëtare unë nuk kam parë. Qose unë do isha prokuror, unë do i hetoja një çik, edhe kryeministrin dhe ministrat. Sepse nuk mund të shtysh në cepat e Tiranës institucionin më të rëndësishëm të artit dhe të kulturës së vendit. Gjithë bota ju gjithë kemi dalë, e kemi parë. Vërtet ka një katedrale në mes dhe rrotull ke galerinë e arteve, teatrin, operën, kurse ne po shtyhemi në cepat e Tiranës. Dhe është mbush Tirana, qendra e Tiranës me objekte kulti. Kisha, xhami e tjerë, për cilët kam shumë respekt. Kam asgjë me besimin. Por jo të shtysh institucionet. Por ama teatri është një besim, ëh? Është besimi më i lashtë botë. Është para Krishtit të para Muhamedit teatri. Ta zgjesosh ose ta shtysh edhe ta denigrosh. Kjo është edhe personale, kjo mund merret edhe personale që financimet janë katandisur në atë pikë sa nuk kam asnjë financim për artin. Unë shoh dy fish krim sepse në midis asaj periudhës së tranzicionit që kaloi Shqipëria, teatri hëngri nga goditjet më të forta, publiku u largua, pati probleme financiare, me zjuri shtrua në shina, në momentin që publiku i rikthehet teatrit, ta shkatrosh duke e hequr nga vendet e po themi nga kultet e tyre, se teatri kombëtar është institucion jo vetëm për njerëz, por dhe ai vendi atje mban një histori, mban sigurisht. Më në shëtmeshme, të duash të shkatrosh teatrin kombëtar dhe po bëhet, a vash po bëhet. Po bie. Në një mënyrë apo një tjetër po ja arrihet që. Do të thënë, unë marr dhe shikoj çik ta qeveritar tan të famshëm të rilindjes. Maqedonia, një vend me një tuf problemesh, integrimi etnike, politike, sociale, etj. Vene bëjnë një teatr kombëtar, që ai që kishte bërë titon përpara ishte yll, bëjnë një të ri enkas. Vetëm për identitet kombëtar, për treguar që ne kemi identitet. Që është një vend pa identitet, me etni të ndryshme, me fetë ndryshme, etj. Ne që e kemi identitet, a shikoni teatrin kombëtar shqiptar, sa një gjendje të mirëshme është. Unë kam dhënë shfaqje edhe në cepat e Indis, në Shamraj. Dhe teatri ishte e banit e mermer në Shamraj të Indis, jo në Delhi. Shamraj, poshtë farë. Dhe teatri jonë është, ti shikosh banjot, është më kesin banjot të reparti ku kam bërë në zborin pas universitarë, teatri kombëtar. Dhe qeveria, jo vetëm kjo,
Po këta që do rilindin, po në përgjithësi gjithmonë. Por sidomos këta që do rilindin, këta po e çojnë cep. Donë kjo është është e turpshme. Dhe na dhom bosë në vimë teatri dhe na dhom teatri na dhom vërtet. Nuk është. Po na dhom kam 20 e ca vjet unë që punoj atje. Kam punuar me Sander Prose, me Piro Manje, me Bernd Renike, me Kadri Roshe, me Qim Gjepe. Është aty është formëzuar në mënyrë institucionale teatri shqiptar, teatri kombëtar. Ti nuk mund të tallesh me teatrin kombëtar. 7-80 vjet gati jetë. Dhe kanë punuar forcat më të mira artistike të këtij vendi, njerëz që populli i adhuron. Ti nuk mund të tallesh. Ti nuk mund të thuash mbani teatrin si brekte, siç tha kryeministri jonë i nderuar kur ishte kryetar bashkiake, që ishte prozvalse, ishte turpshme. Që biri një artist i flisë ashtu për një artist të madhe. E turpshme. Moment dramatik. Genti, fillove. Jo, jo. Ja, këtu për shumë, Neri është të këshfaqja ime. Gjente, të është gjuna. Tu jemi të me vërtet se vërteta. Tek me vërtet se vërteta. Regjer, e para apo i dyta? E para. E para e Rozit. Po, me e vërtet se vërteta. Qa raporti keni këshume këto ndryshimet e her pasershme në lukë? Se për shumë, Neri në çdo vend që të shikoj të jenë ndryshe, këtu jetë rish një gjë tjetër, domethënë nga ajo që pam pak përpara te filmi. Po, po ndryshimet e mia në lukë nuk janë për çepin tim. Janë varësit projektit. Sipas projektit, sipas karakterit që ka për të luajtur. Unë i mbaj plot shumë shkurt. Tani do i kisha shumë të shkurtra, nëse nuk do më ishte të zgjati. Nëse vjen, nëse vjen dikush të rrotë tani për shkak të qetësh të zbën tull, se ashtu kemi një rol. Po, po ka pas. Ne bëjmë, bëjmë absolutisht. Po, vjen jam bërë për një rol, unë se nuk jam bërë kështu për çep. Nuk kisha guxim kur ta bëj. Po i çike shumë bukur e di? Po, i ke me këtë gjën këtu do bësh prap mod, kam përshtypjen. Me këtë kështu. Po, si të sa ishim off rec park. Ishte që ato kaçurela këtu ishte nxjerr ti në mod. Po, këto të dyja kështu. Po bëj Tiranë me kaçurela. Ndërkohë Angela kishte zgjedhur statusin. Po, më pëlqeu shumë Angela. Ai ishte shumë bukur. E ledhi një batut sot. Një. Fat, edhe unë nuk jam, nuk jam fare jashtë çështjeve të artit. Unë për këtë çështje artistike, për këtë filma, jam për kësuesë Disney dhe Warner Bros, që çu dua s'dua në ato ujëra mbetem edhe unë. Studioj për teatrin, bëj doktoraturën për teatrin, kështu që jam në ato ujëra, nuk është se jetoj me po të njëjtën. Çu bë me fronin e shpatave? Me fronin e shpatave unë përktheva dhe librin e dytë. Truaj se kam i divorc për librin e tretë, gjë që më dhëm shumë, po. Kështu është jeta. Do të jeni një fan që ke ndjekur edhe serialin. Ma nuk më kanë njohur, për shkakun un kam qenë kaq, sot nuk më njohin që jam unë. S'kan fajmë, s'kan fajmë. Se si ti thënë, nuk mbi të këtu. Ka qenë, ka qenë ka qenë shumë vonë se bën mirë se sa kështu. Në karakter. Tashim ton, ti e ke lutur Kasandrën, i them po 40 kg më parë. Me sa shoh, domethënë në imazhin publik, Rozi është ajo që ka kriju mod. Në ato këtu dhe me paliçet. Po, po, kjo është fenomen edhe botërore. Po sigurisht, por Rozi gota seksi, gota seksi në çdo film është gjithmonë. Është gota seksi. Gota seksi, kështu që. Gota mil. Gota mil. Është edhe seksi, e kupton çfarë bëhet. Është ky seksi mboj atë që fillim me tani. Po, po, deri tani ka qenë seksi mboj. Që s'është fotova kjo pjesa seksi. Shikoj, kjo është seksi në mënyrën tënde. Dhe unë që i thoj apo jemi në seksi kurrë kjo. Marrin kështu që bëjnë kështu? Çe unë. Jo, tek ti e duam. Jo, po gjëja më e bukur është që shpesh herë, jo shpesh herë, po në përgjithësi edhe në kinema, edhe në teatr, antiheroi nga njerëz më i bukur se heroi. Ose më tepër, tre më tepër publikun antiheroi sa heroi. Sigurisht. Lora ka qenë mendam. Mirë, okay, ne fare se fillojmë emisionin, kemi nxjerrë një foto, janë tre foto tuaja nga filmi, edhe njerëzit kanë ca pyetje. Thuhet, Ervin Bali shkruan, po sikur të jepi mundësia të xhirojë një film të dytë. Po ta rikthenit. Ta tani kalamajt, ta do të xhirojn. Do e bënit po po ti. Karrocë. Po ti jepni shumë lek. Po shumë lek, morën vesh na tha Rozi, pra jo vetëm tinda për çfarë bëj. Dëgjoj, filmi që don varet nga skenari. Po pra, puna se ja duhet pyetur mira gjata, e mira gjata, nëse ka dëshirë. Ka ndonjë mendje ti rikthej në moshën sa vite. Mas ti ishim tyra ka ndodhur me këta personazhe. Po do të shpotim dyshi pse jo. Po. Po ju është sigurt ti ke lënë drogun një herë. Jo, e dhe që do ishte që tani ka filluar drogën të uta. E pra po, një lamë në për një bo bad girl. Ca ku kisha qënë maliste, pas taj kisha lënë, të e thoshin mamas shoqës të më të ngush me cilën isha rritur, e thoshin gretë e lagjes. Kam dhe një lamë tjetër që unë pi të thyej në mes, nërko që unë spi se vojnë nga stomaku. Kjo pi dhe vetë mu. Qëpse ne tjerë të pinim dhe në i gotë alkohol, qëpse ne pinim dhe në i gotë alkohol. Edhe me makjata, pja, unë s'pi dhe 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 s'pi dhe
Mirë. Ndehem me bir pa alkol. Rozi, erdi prapa i momentin, ne do t'ikim, po do ikim fare këtë herë. Do ikim fare, okay. Do ikim fare. Këtë për neve do ishte fantastike që do rinim pafundësisht të flisnim. Po pra si ishte rënë, do vi sa po gjeta. Dhe shik varet nga orari të provave. Si janë njerëz të zënë ata? Ua, do shkojmë ne, do shkojmë në teatër. Do i bëjmë një vizitë atje. Do vini në teatër tek nata e 12, që fillon me datë 18 dhe është 3 javë në vazhdim deri në datën 4 shkurt. Çdo nga entja. Çdo fundjavë. Do diel çdo fundjavë për 3 javë rresht. Po. Dhe pastaj do vini te teatri eksperimental, te shfaqja që jam duke. Në Serbën, pastaj edhe në Italinë. Me një regjisor serb. Teatri, shikoj, po jam vetëm këtë se di kemi jashtë orarit. Më në fund publiku shqiptar ka shqiptarët e kanë kuptuar që nuk është divertiment vetëm pubi, klubi, edhe diskoteka. Një ari këtë shumë teatrit. Dhe kjo është gjë shumë pozitive. Shpresojmë që atë kemi që... libri tani në fajt. Jo, edhe libri tani. Se cili hanë të vetë, se cili problemet të veta. Ne në tërën pun kemi pun të dy, do e kemi teatrë në të dojnë kemi pun, në të rezon dhe libra bashkë me Angelën. Shkojmë teatrë se arritur në këtë pik i bje që teatrë në mbaj njerëzit. Bi gjitha. Dhe dëshyra njerëzit. Falë shumë që e dhe sot, ishte knajsi jashtë mase veçantë të dy neve që ti kishim për valë, dhe të më abetë që tonë sot që u knashëm, me sigurit e njerëzit që në kam përën knashëm shumë, edhe do shifim prapë shumë shpejt. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.